A je mirë? Mirë. A je ç'a i punë? fort? Mundohem, ma. Ja e kuptoj që brezi jot ka për qesh, brezi jot ka për qesh. Ka për qesh. Të ka dështu trekonti Bermudit në 44. Po. I Kler Enver janë shumë të thella. Po janë dy, po i treti kush Janë është? tre. Po the Hitler Enver, po i treti kush I është? sekond është Zvicra, Po? Gjermania, Franca, Italia, Austria, Europa dhe Enver Hoxha. Edhe Enver Hoxha. Trekonti Bermudës ka s'ka dua për brezin tatë, për nonën tatë ka për qesh gjyshën tatë, se gratë janë shumica, një pa mbesa ju një shumica. Janë një tuf paki, duf bordelo, do shkim për lesh që gjithë. Kur pra? Ha? Kur më valla, kur? Tre muj. Që tre muaj se herën tjetër më the Tre muj thash. Këte muaj? E di- Këte muaj tani? E, Maj e, apo qershor? Jo me këte muj, e di kush e ma lon, Prifti dhe Hoxha. Prifti dhe Hoxha. Si miku jeni. Se po të vesh një radio në ki xhami, ti do një gjë që ka thënë Muhamedi, Jezu Krishti, që Asnjë se jepte. Ha? Asnjë nuk e jepte. Ve radio, i radio. Ja, po, po, e vem radio, ja, jemi këtu, thuja. Po, e ve radio në xhami dhe në kish. E Çfarë radio të vem aty? Një radio të ngjosh Kuranin dhe Biblën. Të dy njëkohësisht. Ha. Po. Aty është gjithë loja që është i salu këtu në 44-ën, Enver, Hitler, E thot aty ke radio. a thot aty, e thot Muhamedi do vi një kohë që populli do komandon nga drejtues pa dhe të Pa, mbrap. bravo, këtë Dhe të është e vërtetë. mbrap. Edhe unë e kam dëgjuar këtë. Po jo në radio. Po s'keni gjuhë gjë se mu, Jo, po ti je tjetër muhabet ajo. se unë kam qenë dhëndri këty me djali E di, këty e e di, kuqëringe, e mu di, më kanë di. neru me grushta, të janë i tu fundrina, Po si fitoi Rama prapë më burr, si e shpjegon? o po të themi gjë, A, s'ti merr gjëra më të mëdha. nuk ka fituar, ashtu duket si. Ashtu duket, është iluzion kjo? Ka gjë, humbur, ha? ka humbur, Ka humbur? po ka humbur ju më E ba. për zotin e ke thon fiks fare, këtë E, themi ka unë. humbur me E ka bre. humbur si këto që menojnë sot që fitojnë, realisht kanë humbur. Me brezin Po kanë tyre humbur ka gjithmonë humbur, që kur ta ka kuptojnë humbur, këtë. Se ty s'ka kriju Zoti, nënën tate, motrën tate, një pambesa janë shumica. Po. Rama ka humbur, Putini, Zelej ka fut Zoti, gjithë përplasje, sepse kanë Kush është më i miri nga këto? Kanë instaluar lojën 44-ën. 44. Zvicra, Europa, Enver Hoxha, Trekonti Bermudës. Kto kanë humbur, por do të dali shumë shpejt vetëm bëj pak durim. Po sa pak më bu si skena. Te muj më dha. Edhe 3 muaj. Te muj, jo. Këtë muaj. E po, nga i ke marrë vesh ti? E ke me datë fikse, do na Po thush datën fikse? Unë kam qenë. Po çfarë të nolli këtë muaj? Do të dëshemet komplet. Do shemi, do rregullohet, do zhvillohet. Çfarë do ndodhë me që Një do thuj se epokë, do vi një epokë që Zoti ka shumë kohë që e pret. Kush do e bojë? Kush do instalojë? Ai lart. Ai lart. Ai lart. Kë do zgjedhë këtu në tokë? Një juve. Mua? Do komandosh ti më? Jo. Ti, nëna jote, motra jote, jeni shumicë, do Po s'jam i komandosh. përgatitur, nuk Jo, jam i jo, do të mësojnë tjerë, do ndjesh me mija ton ar që janë të mshehura. Janë të Çfarë mshehura. vendi është ai? Dini atë? Ma thuj, ma thuj më vetë. Zvicra e para. Ah, Mase Zvicra. i furnizoi Rama të gjithë me ju, ju futim lojë ju si. Jo, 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 më jo, ju si kombi shqiptar. Ah, okay. E futim lojë me Ekuadorin o njëshim. Ti ku ishe? Njëshim, unë isha 11 vene të fol për ju, me shpëtu qunin tim ma vran. Po, po, ma ke thënë atë. Po, po, s'ke për për, unë po them durim, te muj ke për qesh me lot. Ti, nëna jote, motra jote, një pa Po mbe. ti? Je shumë mirë. Po ti ke, po s'më rruhet fare, edhe me vdek. A pas qunin që ma vran Po, pasi? s'ke, nuk bën fare as edhe gjë. Ja, s'më bë përshtypje Po pse mu. s'merr ndaj vendim në gjë? Unë jam quni Xhajes Albana Bokshit, Po. Vjota Bokshi i gazetari, Mimoza Bokshi i Po, ma, ma ke thënë, ma ke shkësitar thënë. Sali Salia sa Ajdarit, jam kushurini Bie Bokshi që i vite këtu e shqitëm Kosovën, Shqipëri, plaku im botës kontraband, janë aq thella gjëra, Po. por shkurt fare, Të dal çike tema, unë ç'është? shkurt që për qesh. Ma të shall, qesh Me për lot. mirë. Për mirë, ë? Po jo, Për mirë. ka kriju ai më valla. Po. Po vetëm për Shqipërinë apo për gjithë botën? Për gjithë botën. Gjithë botën. Po kanë luajtur me Shqipëria, gjithë. Shqipëria të tjeta e kryeqendra e gjithë Kryeqendra kryeqendra. gjithë që furnizon lon. Po, Propagandën, gazetarët, analistët, politika, ato të kriminalitet s'ka dalë asnjë gjë që ka për dalë. Ajo është. Ajo. Me me qetësi. Jo, inshallah. Pa dashuri, se ka për t'i dalë. Pa dashuri, me qetësi, po pa dashuri. Do i dali ujtë i zi, Ilir Metës parë, që është krye bandit. Po Berisha, Rama. Atë Ramën që rrafën me leva do më një atë Vajdin Lamën që udhët ne do dalin gjona që... Jo, po, të të pyes për këtë, ç'a është pafytyrësia për ty? Po s'ka, s'ka për, është një spermë e keqe. Një spermë e keqe. Është një pjellë e ndyrë. Po? Është një djall, një mostër, që shumë shpejt do dali për ju, për brezin tuj, për vajzat e mia, nipa mbesa, po. për grunë time, për nënën tate, për gjyshën tate se janë të pafajshëm. A kupton? Ta një tufë fundrinash, i tufë bordello, që do dali shumë shpejt, po këtu është epiqendra. A janë pa ftyrë, janë pa ftyrë këta? Janë pa ftyrë? Po, unë po them janë spermë e keqe, di të sot. Jo. Djall. Që ku kanë dalë, kanë dalë djall. A, kanë dalë nga... nga... Djall, djall, dhe djall. Që në fillimet, e? E, del aktor që ku lind. Politikanët janë aktor që ku lindi me mulu, 44 kanë mbjellë një lojë. Po pse çka kanë a me 44? Po, ka qenë e paralajmëruar para 1430 vjet nga Muhamedi dhe nga Bibla që thotë fali o Zot se nuk din çfarë bëjnë. Ai më. Tashi. Po mirë, a, a është kjo që çdo popull meriton qeverisjen që ka, që është ajo shprehja prap? Po jam e që, asi po. Po kush e ka fajin, e ka fajin populli apo po këto, këto që drejtojnë? Mostra. Mostra ka, a? Po mi populli për shembull që shitet e bëhet palë e këtyre, që i shërben këtyre, jo, pra, bëhet pjesë e tyre. O strategji. Si manipulon, si mbyllet perdja, hapet perdja. O strategjia me o strategjia me ty si gazetar me analistët është bërë strategjia. Gazetar analist në Zvicër bëjnë strategjinë gjithë botën. Gazetarët, kaq zgjudhë, kaq zgjudhë janë, kaq zgjudhë janë ato? Janë klind më lind. Janë klind aktor, aktor. Lind, o spermë e keqe, o çfarë i qilbët, o djall. Kush është spermë më e keqe nga këta vetë? Zvicra, Gjermani, Francë, Itali dhe jo, jo, nga këta që kemi Shqipërinë se s'morën vesh një. Rama, o njëshi që... Sperma parë, Rama, komando, komando Ekuadorin. Ekuadorin, e? I ka kap gjithë banda, mos flas emra të tjerë, dhe Rama mbulon gjithë botën, Rama ti kujto se o i keq ul, Rama... Është një nga, nga më të pasurit e botës Rama? Njësh. Njëshi, më i pasuri fare? Ka sfidu Kim Jong-ungun. Kim Jong-ungu ka bërë shkollën në Zvicër, më i pasuri në botë, i ka shemb bankat e Zvicrës, po? Rama ka sfidu. Po si ai, sa i aftë më. Rama pagu dhe luftën, dhe luftën që vritën i pagu Rama. Ai financon. A, Meta që o mrena ka rraf. Është më i fortë, është më i fortë Rama apo Trumpi për pushtet? Aty aty, ë? Jo më las, ku llogarit Trumpi, ai vetëm. Si llogarit Trumpi, me, me Putin e ka atë. Më fal. Po s'ka gjë jo. Me Putin e ka atë. Me Putin e ka. Se Putin u zy. Rama është ai që ka fut ngatërresë Putinin me Zelenskin e me Trumpin e me këto? Po Zelenski ishte i ishte këtu. I këtyre më dha. Po. A këto është një luftë? Jo, jo, u zbërthye gjitha më. Një luftë e padukshme. Çan nuk gjëm, gjëm gjona tjera, po, filma tjerë, histori po, tjera. Po mos gjë fare, jo aq të thjeshta, aq aq të thjeshta të shkon mrena. E po për na mrena jo herë. Mrena jo, nuk nuk shkon mrena asnjëherë. Janë thjeshta po, po, fare. Po thjeshta, po nuk shkon mrena. Po do dal me këtë muj gjitha. Gjithë këtë muj. Po s'ka me ja, ki prifti dhe hoxha e malon. Pse prifti dhe hoxha e po këtë? Allah ekber të të Jezu Krishti u një, e vërtet o Jezu Krishti ka sakrifiku. Pa, e thetë. Dhe hoxha ka sakrifiku, e kanë vra, edhe ato e kanë bërë shkrimi gjë. Janë pjesë edhe këta të janë pjesë e këtyre? Pjesë e lojës, ë? Po janë njësha të dyshi, me me qetësi. Po papa që vdiq, a ishte shenjë edhe kjo që vdiq papa? Njeriu më i ndyrë, po baba Mondi. Baba Mondi, e, do bëj shtet këtu në Shqipëri. I bë. A më je, në rregull jeni. Hapni sytë, hapni sytë. Mos ngjoni lloj-lloj gjona sa ne këtje. Shifni analiza të vërteta, të kulluara, të kristalta, pastra dhe me zemër, të vërtetën, që nuk e thonë me asnjë vend, e gjeni te Pisku. Pisk puna, pisk puna, pisk. E, bëni subscribe te kanali Pisk Production, na ndiqni.